Mbështetje të nderuar teleshikues, ja ku jemi përsëri së bashku në një transmetim direkt nga Beogradi me deputetin italian të Partisë Demokratike dhe në fakt me Partinë e Radikalëve të Italisë, Marco Pannella, Emma Bonino dhe shumë personalitetet të tjera të politikës italiane, të cilët janë përgjithsisht të njohur në vëmendjen e opinionit publik shqiptar. Kemi kënaqësinë të lidhemi drejt për drejtë me Matteo Mekaçin, i cili është dhe koordinator i OSBE-s për zgjedhjet serbe. Zoti Matteo Mekaçi ka qenë i ngarkuar si përfaqësues i Partisë Transnacionale Radikale pranë organizatës së kombeve të bashkuara, tashmë është me grupet dirigjuese të OSBE-s, ka qenë prezent në Shqipëri në shumë vizita politike edhe në ngjarjet e fundit të vështira për politikën italiane, siç kanë qenë ditët e pas 21 janarit. Dhe tashmë me OSBE-n është duke ndjekur zgjedhjet serbe, të cilat kanë një rëndësi të jashtëzakonshme politike, jo vetëm për Serbinë, por dhe më gjerë, duke kujtuar që përgjithsisht ne kemi probleme interesa të lidhura drejtpërdrejti. Qofshin këto raporte konfliktuale ose jo, sigurisht duhet një zgjidhje. Tashmë Beogradi dhe Prishtina janë duke ndërtuar negociatet e tyre, të cilat do rifillojnë pas zgjedhjeve serbe dhe sigurisht rezultateve të cilat janë shumë të rëndësishme. Tash i kalojmë linjën ke zoti Matteo Mekaçi. Allora, buongiorno, onorevole Matteo Mekaçi. Buongiorno a voi. Mirdita juve. Vorrei, ora ho appena presentato la vostra, diciamo, visita di lavoro per seguire, osservare sa po prezentuam vizitën tuaj dhe qëllimin e saj në Beograd, për teleshikuesit e nesër të vë. Dhe duke parë që keni një njohje të gjerë dhe të thellë në raport me Ballkanin dhe veçanërisht me çështjet shqiptare, dhe do të dëshironim një impresion mbi zgjedhjet tashmë në Serbi. Sigurisht të janë zgjedhje shumë të rëndësishme të Serbisë, por jo vetëm, për gjithë rajonin, sepse kemi një moment të rëndësishëm në cilën Ballkani Perëndimor po afrohet me institucionet e Bashkimit Evropian. Dhe roli që zhvillon OSBE-ja në këtë rajon është ajo që kërkon të lehtësoj zhvillimin e demokracisë në këto vende të rajonit. Pra kemi një takim elektoral në Serbi, kemi zgjedhjet e përgjithshme, zgjedhjet presidenciale dhe zgjedhjet lokale në Serbi dhe sigurisht që këto janë shumë të rëndësishme dhe duhet të verifikohet zhvillimi i tyre demokratik, që ka një rëndësi të veçantë për këtë vend. Vorrei sapere o so già che lei è stato anche nella Valle di Preshevo. Unë do të dëshiroja të dija, duke ditur edhe më parë emisioni që ju keni qenë në Preshevë, dhe do më intereson të dija cila ishte impresioni juaj në vizitën e këtyre territoreve shqiptare në Serbi. Sigurisht duhet kujtuar këtu që ju keni një njohje të thellë dhe të gjerë në raport me Ballkanin dhe me çështjen shqiptare. Dhe duhet kujtuar të shkuarën dhe të tashmen, cili është impresioni juaj në këtë vizit? Po shikoni, duhet të them që si në nivel politik, ashtu edhe si përfaqësue zyrtari ose OSBE-s, ne i kemi dhënë një rëndësi të jashtëzakonshme të gjithë rajonit, pra edhe Serbisë, dhe sigurisht kujdesin ndaj pakicave kombëtare. Janë detyrime që secili prej shteteve kombëtare ka të drejtë të ushtrojë kundrejt standardeve në raport me pakicat kombëtare. Edhe duke kujtuar që në Ballkan pakicat kombëtare ka një rëndësi të veçantë dhe janë shumë komplekse, kjo kërkon padyshim edhe një vëmendje akoma më të madhe dhe më të vëmendshme. Pra duke ju referuar të dhënave dhe standardeve të pakicave kombëtare, sigurisht mund të trajtojmë ato dhe si një spion të nivelit të demokracisë në këto vende. Unë vizitova sigurisht Preshevën, Bujanovçi, Medvegjen, por isha dhe në Novi Pazar, ku sigurisht aty ka pakica boshnjake, si që ka pakica shqiptare në luginën e Preshevën. Përsa i përket pakicës shqiptare, mund t'ju them që kemi hasur një interes të konsiderushëm për pjesëmarrje në zgjedhjet serbe, dhe këtë mund t'a trajtojmë si një element pozitiv. Sigurisht që ka shumë çështje akoma,
si nga pikpamja pikpamja politike ashtu edhe nga pikpamja e standardeve. Quelle tutele che sono necessarie. Gjithmonë duke ndërtuar institucione tutela, të cilat krijojnë mundësinë e respektit ndaj standardeve të drejtave të njeriu. Sono nei Balkani e nonostante appunto la storia. Duke patur parasysh që jemi në rajonin e Ballkanit dhe duke patur parasysh historinë komplekse dhe vështirë të çështjes shqiptare, duhet themi që përgjithsisht ka një interes pozitiv të shqiptarëve në Serbi për të marrë pjesë në këtë zgjedhje. Sia questa appunto maggioranza oppure minoranza come nel caso degli albanesi nella Valle di Preshkov. Pra duke i trajtuar në gjitha këndvështrimet duke u përqendruar ke Lugina e Preshevës. Unë jam informuar që një pjesë e organizimeve politike në Luginën e Preshevës nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e përgjithshme dhe presidenciale, përveç atyre lokale, autoriteteve lokale, pra të tre komunave të rëndësishme. Po, më duhet të them që një pjesë, vetëm një pjesë e tyre ka vendosur që të mos marrë në pjesë në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare dhe presidenciale, por pjesa më e mirë e këtyre organizimeve politike, sipas të dhënave tona zyrtare, do të marrë pjesë në këto zgjedhje me titull të plot, në këto zgjedhje për të vërtetuar nivelin demokratik dhe nivelin institucional të zhvillimit demokratik në Serbi. Pra si që mund të dini dhe besoj që shumë nga të rishikusit e din, këtu ka një rëndësi qeveria e Boris Tadit e cila në zgjedhjet e fundit fitoj në mënyrë demokratike dhe pati një kaje europiane si dhe standarte vashtu e politikës Beogradit. Atëherë, që mund më thoni për zhvillimin e këtyre zgjedhjeve në teritoret shqiptare të Kosovës, prapë në veriun e Kosovës, duhet e kujtuar tashmë dhe prezencën e autoriteteve paralele sërbën të teritore, kujdesin e qeverisë Kosovës ndaj tyre dhe zhvillimit të tyre të regu, sigurisht edhe prezenca e shtuar ushtarake në teritore dhe deklaratat e ndryshme politike të cilat sigurisht në një farë mënyre edhe të sjellin preokupimin e nevojshme. Unë do të thoja që akordi që kanë bajtur OSBE me Beogradin është një element shumë i rëndësishëm për të lehtësuar zhvillimin demokratik të këtyre zgjedhjeve për ata qytetarë të cilët janë të etnisë serbe. Që të ushtrojnë të mirë përdorin të drejtën e tyre të votës. Në çështjet gjithmonë të zgjedhjeve parlamentare dhe presidenciale. Ne jemi, ose beja, si që dini, është një organizacion që ka status neutral, nuk shkon asë nga njëri kra, asë nga tjetri, por tenton punon në mënyrë vazhdueshme për zbatimin e standardeve demokratike europiane edhe në Ballkan, për rastin konkret. Ne sigurisht ku flasim për OSBE, ne jemi për të lehtësuar punën e zhvillimit demokratik, por nuk mund të japim OSBE-s tagër politik partijak në raport edhe me çështjet bikontare, si që është rasti konkret ku kemi të bëjmë me shqiptarë dhe serbë. Sigurisht, duhet kujtojmë faktin që tashmë situata në këto teritore është e vështirë në raport me sigurinë e nevojshme, me standardet e sigurisë nevojshme, edhe sigurisht ne kemi bërë me dije dhe jemi të ndërgjeshëm për rritjen e numrit të trupave të NATO-s në këto teritore, kryesisht ato të Gjermanisë dhe Austrisë, por sigurisht duhet kujtoj që ka një rol të rëndësishëm edhe në këtë teritor, edhe në këtë rajon, për zhvillimin e zgjedhjeve gjithmonë e theksoj presidenciale dhe të përgjithshme.
duke kujtuar përfaqësimin e organizatës tuaj politike, e cila ka qenë një organizatë e vëmendshme krahasisht zhvillimeve në Ballkan, edhe kur Europa nuk dëshironte të dëgjonte se çfarë ndodhte, bie fjala në Kosovë, ju keni pas depozituar rezoluta të një pasnjëshme në Parlamentin Europian në raport me të drejtat e lirit e individit në Kosovë, në Macedoni, në Malë të Zi e më gjërë, ku përgjësish vëmundja juaj ka qënë në kashit të drejtave të shqiptarve, cilat kanë qënë të drejta të shtypura përgjësish gjatë periudës së ish Jugoslavis, edhe për shkaqe të kuptueshme. Si e shikon sot situatën në këtë raport? Si sia arrivati a un punto molto molto importante per lo sviluppo. Un besoj që zhvillimi i të drejtave demokratike ka arritur në një pikë të rëndësishme. Dhe sigurisht edhe në rastin konkret besoj që duhet thënë që kemi një zhvillim për të komplimentuar në raport me të shkurën e largë. Duke kujtuar këtu që edhe Europa vetë ka vështirësitë e saj, duke u ballafaquar me një krizë ekonomike shumë të rëndë dhe cila kërkon zgjidhje dhe impenjim të madh. Di una comunità e di istituzioni politiche comune. Quindi anche il processo di integrazione dei Balcani Por pavarësisht kësaj dhe problematikave të rëndësishme që ka kriza ekonomike dhe financiare, edhe problemet e brendshme politike, të gjithë janë të mendimit që zhvillimi europian, integrimit europian të Ballkanit nuk duhet të ndalojë dhe duhet të vazhdojë në mënyrë konstante dhe demokratike. Ky është një vendim politik si në Komisionin Europian, ashtu në Parlamentin Europian dhe në qeveritë përkatëse të Bashkimit Europian. Della regione dei Balcani occidentali, facendo presente che appunto si tratta di una regione e di popolazioni che potranno essere parte di questo progetto politico europeo. Pra gjithmonë duhet kujtojmë faktin që ne kemi të gjithë një koncept në këtë drejtim, duke kujtuar Ballkanin dhe duke e konsideruar atë si një pjesë të ardhmë të familjes politike europiane. Sigurisht kemi kujdesin e nevojshëm kashi zhvillimeve dhe rilindjeve të nacionalizmeve ekstrem, të cilët janë prezent në rajonin e Ballkanit dhe mund të vënë në rrezik zhvillimet integruese europiane të këtij rajoni me një histori të ngjeshur politike midis konfliktesh të vazhdueshme. Nëse do flasim për zhvillimet e integrimit europian dhe të kombeve të ndryshme në Ballkan, kombi shqiptar si populli i Shqipërisë, ashtu populli i Kosovës, pjesa maqedonase e popullit shqiptar, pjesa e Malit Zi janë të gjithë deklaruar në shumicën e tyre absolute pro zhvillimeve europiane të Ballkanit. Ndërkohë kjo nuk ndonë në të njëjtën formë dhe parametra me kombet e tjera të rajonit, duke referuar si serbëve, maqedonësve, kroatëve, edhe më gjërë në rast se dëshironi. Si e konsideroni ju këtë inspirim të europian të shqiptarëve në raport me kombet e tjera? Pozitiva in tutta la regione. Il problema Po, duhet të thënë që përgjithsisht në rastin e referohemi të gjitha kombeve janë kanë një zhvillim pozitiv kashi integrimit evropian. Sigurisht duhet komplimentuar rasti i kombit shqiptar si një element mjaft pozitiv në zhvillimet dhe vullnetet e tyre gjithë qytetarëve për zhvillimin e tyre kundrejt Europës. Por situata është shumë komplekse në rastin dhe nga pikpamja teknike, ashtu nga pikpamja politike, mund sjellim edhe precedent të tjerë të zhvillimeve të vështira të vendeve që inspirojnë për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, siç është Turqia, që ka një histori të gjatë të që nga aplikimi i parë vullnetet e para politike për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Këto janë vështirësi të gjitha lojeve, kulturore, ekonomike, politike, edhe më gjërë. Dimostrano di voler credere all'idea di una convivenza e di una maggiore Por në kontekst duhet të thonë se kudo demonstrohet të vullneti i personave për të respektuar standardet e demokratisë europiane, për të respektuar zhvillimet europiane në rajon e më gjërë duke filluar nga vendet dhe familjet e tyre. Interlocutore è che i Balcani arrivino prima in Europa, magari attraverso una immigrazione
non controllata che sì, mund të marrim rrugët më të thjeshta për të arritur në Europë nëpërmjet një emigrimi jo legal. Por sigurisht kjo nuk do të ishte një arritje për të komplimentuar. Prandaj duhen respektuar standardet. Duke qëndruar tek zhvillimet e integrimit evropian në Ballkan, duhet kujtojmë që gara elektorale në Serbi, sigurisht në projektet elektorale është faqur një pjesë ajo partia e Boris Tadić si një moderator evropian me vendosmëri politike kundrejt Evropës, ndërkohë që krau tjetër i mundshëm përfitoret presidenciale Tomislav Nikolić, partia e tij progresiste, nuk ka këto parametra evropian. Si e gjykoni një zhvillim të tillë? Duke qenë shefi koordinimit të OSBE-s në këto zgjedhje, sigurisht detyra jo nuk është të japim opinione dhe interpretime politike për zhvillime teorike të mundshme. Por nga pikpamja politiko credo che vada segnalato, è stato segnalato dal punto di vista giornalistico. Nga pikpamja politike dhe gazetareske e kuptoj që duhet të theksuar diferencat midis organizimeve të ndryshme politike në raport me familjen europiane. Por sigurisht kjo nuk mund të bëhet në tangrin e shefit të koordinimit ku pozicionin që un kam për vëzhgimin e zgjedhjeve në Serbi. Questa campagna elettorale, ma già da alcuni mesi ha dichiarato comunque di essere a favore del processo di mund të thuhet fakti që partia e Boris Tadićit, presidenti i dal formalisht edhe i rifutur në garë, është një parti europeiste e deklaruar në projektet e saj ashtu edhe në fushatën elektorale. Mira a questo processo di integrazione, questo sicuramente va salutato come un dato. Edhe sigurisht një rast i tillë duhet të përshëndetur si një dhënë pozitive nga pikpamja ne deputetëve politikanëve europian. Ne kemi qenë së bashku në zgjedhjet e fundit në Maqedoni dhe do të dëshiroja duke kujtuar atmosferën elektorale të Maqedonisë dhe sot ju jeni duke ndjekur zgjedhjet në Serbi, qofse mund bëni një interpretim midis diferencave të dy rasteve, zgjedhjet në Maqedoni dhe zgjedhjet në Serbi. Atëherë duhet më mirë kuptoni se për të dhënë një gjykim unë duhet të pres një zhvillimin e zgjedhjeve dhe pastaj të jap konkluzionet. Para sigurisht nuk më lejohet ta bëj një gjë të tillë. Por mund të them që deri tani nga pikpamja e vëzhgimit që kemi bërë makinës elektorale dhe politike di opposizione hanno espresso fiducia nel fatto che non ci saranno brogli dal punto di vista appunto. Që të dyja palët në garë kanë demonstruar besim se nuk do të ketë manipulime në zgjedhje, si nga pikpamja e procedurave, ashtu nga pikpamja e së drejtës së votës, dhe nuk kemi prezantuar ndonjë preokupim të drejtë tanishëm. Pyetja e fundit, kur e keni në program të riktheheni në Tiranë? Por më vjen mirë që më pyesni sepse besoj nga vjeshta do di sigurisht sepse do kemi një takim anche da parte della asamblea parlamentare të OSBE-s që po mendon dhe po gjykon të mundur realizimin e sesionit të saj të ardhshëm në Tiranë në kryeqytetin e Shqipërisë. A parlamentari che provengono da 56 ku do të marrin pjesë deputetë që do vinë nga 55 vende të OSBE-s dhe ky do jetë një takim i rëndësishëm politik si për OSBE-n vetë, por edhe për Tiranë do ishte një bonus mjaft pozitiv politikisht dhe do ofronte mjaft pozitivitet edhe politikisht edhe nga pikpamjet e perceptimeve që vinë nga Europa. L'Egitto, la Jordania. Pra do të kemi vende nga më të ndryshme të cilat do të vinë deri nga Orienti e më lart, edhe më afër sigurisht. Una importanza molto rilevante. Ky takim do të ketë një rëndësi shumë të rëndësishme si nga pikpamja ndërkombëtare dhe pjesëmarrja e vendeve të shumta që do të marrin, duke i dhënë rëndësi Italisë e di possibilità di dare una prospettiva di integrazione që mund të jetë edhe demonstruar një perspektivë pozitive të impresionit, po themi, të integrimit evropian të vendeve dhe të raportit të njësimit të standardeve demokratike. Pra besoj dhe po kujtoj që vjeshta e ardhshme mund të jetë një rast shumë i mirë për të riparë dhe për të diskutuar
për zhvillime politike jo vetëm në rajon, jo vetëm në Europë, por edhe në Shqipëri. Nacionaliste interessate solo al loro benessere, non al benessere, allo sviluppo della crescita economica dei loro cittadini. Sarà un piacere riceverla. Do t'ishte kënaqësi që t'ju prisnim në Tiranë për t'u takuar, për të organizuar punët e nevojshme e sigurisht për të diskutuar për zhvillimet politike në optikën e integrimit evropian edhe për Shqipërinë, edhe për rajonin dhe më gjatë. Grazie mille, onorevole. Ju falenderoj për mundësinë që na dha për këtë intervistë për të realizuar për në të vend këtu në Tiranë dhe ju në Beograd. E mbaroj këtu këtë edicion special të lidhur drejt për së drejti nga Beogradi me deputetin italian, koordinator i OSBE-s për zgjedhjet në Serbi. Miru pafshin në emisionet e ardhshme.